Do të nisim me aktualitetin politik. Kryeministri Edi Rama do të jetë sot dhe nesër në Athinë për një vizitë në cilësinë e kreut të shërbejës. Do të lidhemi më njëherë me gazetaren e Politikës Fiorella Beleshi, e cila do të na sjellë më shumë informacione mbi agjendën e kryeministrit Rama në shtetin fqinj. Fiorella, të përshëndes. Përshëndetje Besmir. A gjatë kësaj vizite të kryeministrit Rama të diskutohet edhe çështja e paktit detar me Greqinë? Sot pasdite, kryeministri i vendit pritet të nisë të drejt shtetit fqin, ku në rrethorës 21 të darkë, zë të ketë dhe një darkë pune me kryeministrin grek Mitsotakis, pikërisht për të diskutuar për çështjen e detit, një çështje që ka mbetur pezull që në ndrimin e qeverisë greke, pasi kujtojmë që çështja e detit ka qenë drejt përfundimit një marrëveshje për kufirin detar mes qeverisë shqiptare dhe asaj helene, në kohën që kur ishte ministri jashtëm Ditmir Bushati dhe Nikos Kocias nga ana e Greqisë. Sipas Zotit Rama, kjo çështje ka mbetur pezull dhe nuk ka ende një marrëveshje pavarësisht akuzave nga ana e politikës shqiptare që Zoti Rama po kërkon të falë detin Greqisë me anë të një marrëveshje të fshehtë. Për të paraqitur një marrëveshje ose nëse do të rinisin sërish dialogu mes Athinës dhe Tiranës zyrtare, Zoti Rama do të fillojë një herë të bëjë që nga fillimi grupin e punës të cilët do negocojë me Greqinë, gjithashtu do të marrë edhe plot fuqishmëri nga ana e presidentit Meta, i cili do të jetë ky fundi që do të japë vulën për sa i përket të japë Zotit Rama për të diskutuar dhe për të pasur një për të rregulluar kufirin detar me Greqinë. Ndërkohë që kanë pasur deklaratat e kryeministit grek Mitsotakis që do ta zgjerojë ura territoriale të saj nga 6 në 12 milje. Kjo deklaratë e Zotit Mitsotakis ka shkaktuar polemika të shumta në vendin tonë, ndërkohë që ditën e nesme Zoti Rama pas takimit me Mitsotakis ditën e sotme do të marrë pjesë në forumin e dhe jo ekonomist, ku do të flasë për sfidat e integrimit evropian, pikërisht për reformat që duhet të marrë vendi për të diskutuar, për të shkuar drejt integrimit dhe për shkuar drejt konferencës së parë ndërqeveritare. Por kujtojmë që përpara se të shkonte në Greqi, Zoti Rama ka shkuar edhe në Turqi ku ka zhvilluar edhe një takim me presidentin turk, të cilën i ka pikërisht edhe Turqia një çështje të hapur me Greqinë, ndërkohë që sot ditën e sotme ministri i jashtëm grek ka deklaruar ashtu siç kemi rregulluar me Italinë dhe me Egjiptin, duhet të rregullojmë dhe me fqinjet tanë si me Turqinë ashtu dhe me Shqipërinë. Por kjo mbetet për të parë, ndërkohë që në pas Greqisë Zoti Rama pritet të shkojë në Berlin, ku sërish në Berlin do të ketë një takim mes Athinës dhe Turqisë pikërisht për detin, dhe nuk dihet nëse edhe nëse Zoti Rama do të marrë pjesë në këtë takim për të diskutuar dhe për të patur edhe ndoshta një gjë më të qartë për sa i përket marrëveshjes zetare.